Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Koha, mirë se vini edhe kësaj jave në emisionin shëndetësor Bisedë me mjekun tuaj. Faleminderit që edhe kësaj jave keni përzgjedhur televizionin Koha për t'u informuar për çështje të ndryshme që kanë të bëjnë me shëndetin ton. Në temën që sonte do të diskutojmë, do të jetë një temë pak më ndryshe se zakonisht, domethënë do të flasim konkretisht për patologjinë sociale, e njëkohësisht do të flasim për preventivën e sjelljeve deviante tek moshat e adoleshentëve, dim që janë mosha më e ndjeshme. Mirë po për këtë pjesë, domethënë për këtë temë do flasim në pjesën tjetër të emisionit. Fillimisht ju ftoj të ndjekim materialin cilin e kemi përgatitur me më të rejat nga shkenca e mjekësisë për këtë javë. Le ta ndjekim dhe kthehemi në studio. Qëndroni me na. Këshilla për pushime të shëndetshme. Kur mendojmë plazhin, mendojmë pushimet, argëtimin, lojrat dhe notin në det, por jo gjithçka është perfekte. Shpesh herë, pushimet shoqërohen edhe me probleme që mund të shkaktojnë pasoja serioze për shëndetin tonë. Lëkura. Siç dihet, lëkura duhet të mbrohet nga dielli pasi që rrezet e tij janë dëmtuese, por pushuesit e dëmtojnë lëkurën duke ndenjur në rreze dhe në orët e drekës, dhe kjo gjë sjell plakjen e parakoshme. Pasojat të tjera të rrezatimit të tepërt sjellin edhe dermatologët. Ato theksojnë që duhet të kufizohet me deomos qëndrimi në orët e pikut të diellit, nga ora 12 deri në orën 16, kur ekspozohemi për një kohë të gjatë dhe nga rrezatimi shfaqet kanceri i lëkurës. Këshillohet të përdoren kremra me numra të ndryshme. Duhet të lihemi me krem çdo 2 orë. Moda e syzave ndryshon vit pas viti dhe ne i blejmë paditur nëse ata janë të përshtatshme për të përdorur në diell. Gjithashtu edhe okulistët tregojnë rreziqet ndaj të cilave ekspozohet syri në plazh gjatë verës. Syzet pa faktor mbrojtës lejojnë hyrjen e rrezeve të diellit dhe pupila e syrit dëmtohet shumë. Në këtë rast është më mirë të mos mbani syza fare, sesa syzat pa faktor mbrojtës. Nëse dëmtohen nervat e retinës, atëherë kemi të bëjmë me dëmtime të pa rikuperueshme. Okulistët shtojnë, ka shumë rëndësi që të jenë të mbuluara sa më shumë pjesë të syrit. Ngjyrat e syzave nuk duhet të jenë vendezura sepse janë të dëmshme në diell. Gria dhe kafja janë ngjyrë ideale për syzat në verë. Fëmijët. Të parët që mezi presin të vinë në plazh janë fëmijët, që të qëndrojnë gjithë ditën në det, por prindërit duhet të vendosin kufit dhe të tregojnë të kujdesshëm ndaj tyre dhe të shmangin oraret e zgjatura në diell. Këshillat e tjera vijnë gjithashtu edhe nga pediatrët. Ato theksojnë që duhet të merren me vete solucione që mbajnë larg mushkonjat. Duhet i vishni fëmijët me rroba të bardha, sepse bardha reduktojnë thinjen e rrezeve. Duhet të kihet kujdes me higjienën e ujit që konsumon fëmia për të parandaluar infeksionet e rrugëve të tretjes, infeksionet që në verë janë të shpeshta tek fëmijët. E pra të ndëruar ishte ky materiali që ne kishim përgatitur për sa i përket materiave të fundit të shkencës mjekësisë. U kthem në studio për të diskutuar për çështjen cilën pak më herët e përmenda. Pra temën cilën sonte ne do të diskutojmë ka të bëjë me patologjinë sociale dhe preventivën e sjelljeve deviante tek grupmoshat e adoleshentëve. Do të bisedojmë me një magjistre të sociologjisë dhe njëkohësisht doktorante e patologjisë sociale dhe mësimdhënëse në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Privilegj dhe kënaqësi të prezantojmë përpara jush profesoreshën Ardita Abduli. Mirëseardhë profesoresh. Mirë se ju gjeta, ju faleminderit për ftesën. Njëkohësisht edhe për mua është kënaqësi e veçantë që për herë të parë gjendem në studion e televizionit Koha. Gjithashtu dua t'ju përgëzoj edhe për temën të cilën e keni përzgjedhur pikrisht në këtë emision, sepse zakonisht në opinion ju japim më tepër rëndësi mjekëve të cilët trajtojnë sëmundjet shëndetësore, pa harruar, do të thënë që edhe në shoqëri ka sëmundje të plota dhe për këtë preventiv, për këtë trajtesë më së miri zgjedhen sociologët. Në vendin tonë, sociologët janë të harruar, të lënë bazdore, por, dhe me thënë, ndoshta është ky një emision, dhe me thënë, që mund të shënoj fillimin, ku mund t'ju jepim, dhe me thënë, një autoritet të theksuar, edhe sociologëve të cilët me gjas trajtojnë të gjitha anomalit, të gjitha problemet sociale në jetën e përditshme. Pa. Sot do të flasim konkretisht për sjellje deviante, e theksuam dhe më herët, profesoresh, por çfarë në fakt paraqesin këto sjellje deviante te grup moshat e adoleshentëve? Tani, shikuar në jetën e përditshme, në jetën reale, sjelljet e tilla apo veprimet e tilla nuk janë të njohura si sjellje devijante, më thënë shoqëria apo opinioni i vendit ton më tepër i njeh si kriminaliteti i adoleshentëve, delikuencë të miturve, braktisje edukative e kështu me radhë. Por, më thënë në terminologjinë shkencore, ato njihen si sjellje devijante, të grupmoshave adoleshente të cilët mund t'i trajtojmë ose t'i definojmë në këndin më të shkurt dhe në këndin më të gjerë. Në këndin më të shkurt, më thënë ato paraqesin sjellje antisociale, sjellje asociale apo aberacione devijante, pa kanë, më thënë, koncepte të shkurtra,
Kurse në kuptimin më të gjerë, më thënë këto sjellje devijante trajtohen si shkelja e të gjitha normave, rregullave apo vlerave shoqërore dhe që nxisin reagimin tek shoqëria. Faktikisht, më thënë sjellje të tilla mund të jenë, më thënë në format më të lehta që janë komunikimi vulgar, ngacmimet e ndryshme, vjedhjet për të vazhduar më tej deri tek format më të rënda që janë alkoolizmi, narkomania, vrasjet, dhunimet serike, kriminaliteti, delikuenca e kështu me radhë. Thënë përgjithsisht, më thënë sjelljet devijante mund të trajtohen, më thënë si të gjitha ato veprime të cilat rrezikojnë shëndetin e individit, edhe shëndetin e shoqërisë, sepse individi, më thënë që është i prekur nga këto sjellje, dëmton edhe personalitetin e tij, por njëkohësisht, më thënë dëmton edhe tek të tjerët ndaj të cilëve i shkakton këto veprime apo këto sjellje. Pra, përgjithsisht ne mund t'i konstatojmë se sjellje devijante janë të gjitha, më thënë ato veprime të cilat i kërcënojnë vlerat shoqërore, i shkelin normat dhe veprime të cilat, më thënë, aludojnë edhe në sankcione të rrethit shoqëror, më thënë sankcione edhe nga ana e shoqërisë, më thënë rrethit mjedisit social, por edhe nga ana e shtetit, më thënë sjellje të cilat janë në kundërshtim edhe me normat morale, më thënë që shkatrojnë sistemin moral të shoqërisë, sjellje të cilat janë në kundërshtim edhe me normat zakonore, por edhe me normat ligjore për të cilat, më thënë, më pas reagon edhe shteti, përmes, më thënë, mekanizmave që ata ofrojnë çdo sankcion themi apo çdo dënim varësisht prej formave apo sjelljeve që kryen një adoleshent. Po, mirë po, profesore, cilët janë të doja të dija të shkaqjet, apo shkaktarët në fakt, cilët janë të faktorët e cilët i nxisin pikrisht këto sjellje devijante? Sa i përket shpjegimeve, në më thënë që nxisin këto sjellje devijante, tani kemi edhe shpjegime teorike të cilat shkencërisht kanë qenë të vërtetuara nga studimet të më pashme, por kemi edhe shkaqjet të cilat vetë vetiu, themi apo spontanisht, dalin nga vetë shoqëria, nga realiteti, nga realiteti i kohës, do të kisha thënë më mirë, më thënë që i imponon vetë koha këto. Për të dhënë një qasje themi më të detajuar në lidhje me shkaktarët, më thënë që përcaktojnë sjellje devijante tek adoleshentët, unë do të nisem nga këndi shkencor fillimisht, sepse janë do të thënë më të vërtetuara. Ashtu që, domethënë, ato mund të shpjegohen sipas variantave biologjike, variantave psikologjike, antropologjike, sociologjike, deri domethënë që ne mund të, në variantin e fundit sociologjik ne mund t'ju japim vetë përditshmërisë, domethënë që i nxit, domethënë që i stimulon të rinj në këtë rrugë të devijimeve shoqërore. Aspekti biologjik konsiston, domethënë, se adoleshentët, të cilët janë të prekur nga sjelljet devijante, janë të lindur. Domethënë, kanë gjene të trashëguara nga të parët e tyre, domethënë nga gjyshërit, baballarët, nënat apo paraardhësit e tyre, dhe ato, domethënë, barten, domethënë, mbas gjakut, mbas trashëgimisë, themi gjenetike, gjë domethënë që vazhdojnë edhe brezat e mëtutjeshëm. Mund të në këtë kontekst të themi vjedhja që mund të jetë trashëguar, sepse atë që babai e ka parë themi nga brezi i tij më i hershëm nga gjyshi, këtë trashëgon edhe fëmia, që do të thotë se ato barten një mbas një. Megjithashtu, domethënë që në bazë të këtij aspekti thuhet që adoleshentët, domethënë që janë të prekur nga sjellje devijante, konkretisht në ato format më të rënda themi të delikuencës apo të kriminalitetit, kanë edhe tipare të veçanta fizike dhe fiziologjike, domethënë kanë një asimetri të trupit, në kontekst do me thënë të buzve të mdhaja, hundës të madhe, apo kokës më të madhe në raport me konstruktin trupor. Pastaj kemi edhe variantin psikologjik, do të thotë do me thënë shpjegimin psikologjik që thuhet se sjelljet devijante mund të burojnë nga çrregullime emocionale, nga çrregullime themi shpirtërore të individit, mund të jenë pasojë ndonjë traume të përjetuar, pasojë ndonjë humbje themi të antarëve më të dashur ose personave domethënë që i konsiderojnë më të afërt, gjë domethënë që ato ngelen në një braktisje edukative dhe psojnë domethënë një shprishje do të thoja të aparatit emocional shpirtëror, por njëkohësisht kanë edhe mungesë themi të inteligjencës, më thënë, personat të tillë kanë edhe mungesë të inteligjencës, ose nivel të ullët, do të thoja të inteligjencës për veprimet të cilat i kryen. Pastaj, më thënë, kemi edhe shpjegimet antropologjike që theksojnë se personat të cilët janë të involvuar në sjellje devijante kanë probleme mendore, apo, më thënë, janë të prirur me sindroma, më thënë, që shfaqin destruktivitet në shoqëri. Të themi personat e tillë, më thënë, knaqen kur shkatrojnë diçka ose knaqen kur kërcënojnë diçka, më thënë, e kanë atë si pasion, themi, shpirtëror për kryerjen e veprimeve sociale. Për shembull, në këtë kategori mund të bien dhunuesit serik apo vrasësit serik, më thënë, të cilët çdo, më thënë, numër që shkaktojnë, themi,
të dëmëve në shoqëri ndjenë kënaqësi tek vetvetja. Dhe, në më thënë, shpjegimet sociologike I mbulojnë themi të gjitha këto, për shkak në më thënë se kemi trajtesa të cilat dalin pikërisht nga mjedisi social, më thënë, thënë atë të këndin themi më të përgjithsuar, si shkaktar të sjelljeve devijante mund të llogaritën procesi globalizimit, industrializimi, dendësia e popullsisë, mjediset rurale, urbane apo migracionet e kështu me radhë, për të qenë, domethënë konkretisht, domethënë duke u futur në ato format më të thella që janë familja, fqinësia ose mjedisi social, shkolla, grupi moshatarve, mjetet e komunikimit masiv e kështu me radhë. Adoleshentët të cilët hasin themi në probleme familjare, divorc të prindërve apo zënka të vazhdueshme në përditshmërinë e tyre, mos marrveshje të theksuara në këndin e krizës ekonomike apo problemeve tjera që imponon jeta e përditshme, ata I ndjejnë, domethënë, I ndjejnë shpirtërisht ata dhe më pas domethënë e kanë shumë të lehtë që të varjojnë në një rrugë të gabuar, themi në një të bien nga ai këndi I sjelljes normale. Më pas, do me thënë, nuk mund të anashkalojmë edhe mjedisin e shkollës, do me thënë, sepse shkolla nuk është gjithmonë një institucion që bart një frymë edukative. Pa dyshim që aty, do me thënë, ngërthehen shumë situata, do me thënë, në raport me moshatarët, në raport me arsimtarët, kushtet e përgjithshme të shkollës, e kështu me radhë, mund të jenë një nga shkaqet që të nxisin, themi, individet në orientimin drejt sjelljeve devijante. Aty, natyrisht, do me thënë, mund të vinë në shprehje edhe thashe themet mes moshatarve, shokve, shoqeve, apo nofkat e ndryshme me të cilat I thiren të dikush, dhe me thënë, në bastë të përmasave fizike, apo gjendjes të ti, dhe me thënë, familjare, gjë, dhe me thënë, që mund të degradoj personalitetin e një adoleshenti I cili më pas, dhe me thënë, mund të lëvis me armë në dorë për të treguar atë sigurinat mbrojqen e ti dhe të kërcnoj të tjerët, mund do me thënë të shpërthej në një gjendje tjetër emocionale të të qarave, duke I sulmuar të tjere, duke treguar një shkallë themi të agresivitetit, e kështu me radhë. Nuk mund të anashkalojmë themi edhe këndin e medjave, do me thënë sidomos kohën e fundit që paraqitet një ndër faktore, do të thoja më kryesor në orientimin e të rinjve drejt të sjelljeve devijante, pasi që, si që edhim të gjithë, do me thënë se çka transmetohet në përjete sociale, në këndin e televizioneve, filmat serik janë, dhe më thënë, ata më të shprehurin, dhe më thënë, që janë bartës, themi të drejt për drejt, tek adoleshentët. Kështu që, dhe më thënë, pjesa më e ndjeshme në këtë kontekst është fakti I përcjellje sistematike të rjeteve sociale nga të cilat manipulohet me lloj-lloj video incizimesh, me fotografi të lakuriqësuara, ashtu që mund të vjedhet apo kopjohet themi figura apo imazhi ndonjë individi, sidomos në këtë kontekst janë më tepër të prekura vajzat, gjë do të thënë që mund të manipulohet në lloj-lloj gjërash, do të thënë që mund të shprishin edhe atë anën morale që mund të degradojnë faktikisht atë anën morale të individit. Gjë do të thënë që mund të orientohen drejt do të thënë të braktisjes shkollore, sidomos themi vajzat të cilat preken nga kjo anomali, braktisjes shkollore më pas vetvrasjeve apo tentativave për vethelmim, për konsumim të barnave, do të thënë që individi themi në rastin konkret nuk e shen do të thënë veten në mesin e shoqërisë, apo e ndjen do të thënë atë papranueshmërinë në saj të rrethit më të gjerë shoqëror, dhe kjo mund të jetë themi një faktor që mund t'i nxjistë do të thënë të rinj të në kryerjen e shumë veprimeve themi apo sjelljeve devijante në jetën e përditshme. Pastaj një tjetër faktor që mund ta cekim themi që është do të thënë edhe një ndër shkaqet gjithashtu më të shprehur asaj përket sjelljeve devijante, shoqërizimi I keq. Në këtë rast themi mund të kemi edhe adoleshentë të tillë të cilët janë themi të edukuar ose janë në një sjellje normale, mirë po inkorporimi në për bandat, themi, grupore apo në për grupe shoqërore të cilat kanë tendenca për shqetësimin e popullatës apo vendbanimeve të ndryshme, të kyçin do me thonë të infektojnë edhe antarët e rinë të grupit, pasi që kemi parasysh sepse çdo grupacion, themi, adoleshenve, por edhe të tjera, funksionojnë në bazë të rregullave, normave, kështu që do me thonë individet të cilët kyçen në për këto grupacione, kanë tentativë, do me thonë, që t'i kryen të gjitha ato aksione të cilat I propozon, themi, grupi. Në qoftë se, do me thënë, do të marim një iniciativ të përbashkët, do me thënë, të gjithë mund të konsumojmë duhan, të gjithë do të brohorisim për të shqetsuar lagjen ose për të dëmtuar të tjerët në mes të natës.
të gjithë, do me thënë, do të marim një aksion për të provuar alkoholin apo substanca tjera narkotike, do me thënë, në sajet të grupit individi shkrihet, pavarësisht se mund të mos ketë, do me thënë, qasje të sjelljeve devijante, ai do me thënë, i përfiton të gjitha ato antivlera, do me thënë, të cilat i ka grupi. Do të shpreja shkurtimisht, do me thënë, këto shkaqe me qenë se po qëse futemi në thellësi të studimit, atëherë natyrisht që ka dhe shumë të tjera, do me thënë, të cilat mund të jenë themi në format më të detajuara në përcaktimin e sjelljeve devijante, por që në shoqërinë tonë, themi në Maqedoni konkretisht janë këto që dalin, nga familja, nga mediumet masive, nga shoqërizimi, e kështu me radhë. Profesoresh, përmendëm pasi që bëm, domethënë, atë shpjegimin e sjelljeve devijante, kuptuam edhe shkaktarët që pikrisht mund të shkaktojnë një sjellje të tillë. Tani do më intereson dhe pak më tepër ai këndvështrimi i adoleshentëve shqiptar në Maqedoni. Domethënë, në cilin nivel janë pikrisht këto adoleshent shqiptar me sjelljet e tyre devijante? Në sjellje e tyre, në cilin nivel ka arritur? Tani, unë do të përqëndrojmë të jap disa shpjegime në bazë të disa studimeve që kanë kryer me adoleshentët shqiptarë në Maqedoni dhe kryesisht, domethënë, kanë qenë ajo pjesa shqiptare nga qyteti i Kumanovës edhe deri në qytetin e Strugës, duke përfshirë këtu Shkupin, Tetovën, Gostivarin e kështu me radhë. Qasja ka qenë, domethënë, që të dalin një grumbull i fenomeneve antisociale ose do të thoja sjelljeve devijante. Adoleshentët janë vetë ata që tregojnë, domethënë, për sjellje të cilat shoqëria më pak i dënon, ndërsa janë, do me thënë, më të rezervuar të tregojnë, do me thënë, për ato veprimet të cilat, do me thënë, janë më kërkojnë reagimin më të ashpër të shoqërisë. Ne të gjithë jemi edhe dëshmitarë edhe të realiteteve sociale kur lëvizim në për kafiteri, kur dalim në për lokale, rrugës kur ecim, po që se kalojmë edhe në përmjediset e shkollave, paka shumë themin atë këndin e vrojtuesit indirekt, do me thënë, në këtë kontekst, shofim, do me thënë, që konsumimi duhanit është në nivelin më të lartë të sjelljeve devijante. Do me thënë, adoleshentët në masë të madhe konsumojnë atë, në të dyja gjinit, por nuk preja shtohen edhe rastet, do me thënë, që është edhe mbajtja e armëve me vete, sidomos thikave, box prej hekuri, apo armë të tjera, të cilët, do me thënë, i fshehin në për gjepa, i fshehin në për çantat e tyre, dhe që me të, do me thënë, ose priren të tregojnë superioritetin e tyre, do me thënë, atë fuqin autoritative që kanë ndaj moshatarëve, por në anën tjetër e kanë edhe si mjet mbrojtës, do me thënë, në sajet të sulmeve apo kërcënimeve që mund të informojnë grupet e tjera, ose që mund, do me thënë, të reagojnë nga grupet e tjera. Kështu që pa priashtim, do me thënë, janë edhe problemet të seksualitetit, sidomos, do me thënë, atë adoleshencën e hershme, do me thënë, diku mosha 15-16 vjeçare, do me thënë, që nuk kanë ndonjë limit, themi, të përdorimit të mjeteve mbrojtëse, gjatë kontakteve intime, por edhe, dhe me thënë, lëvizja në përvende jo të përshtachme, dhe me thënë, për skenaret e tila. Kjo është, dhe me thënë, një loj sjellje devijante që prek drejt për së drejt i moralin e individit, dhe me thënë, që opinioni i përgjithsisht, dhe me thënë, i dënon, këto sidomos në moshat e hershme. Por, dhe me thënë, nuk preashton, dhe me thënë, rastet të mi të pranisë dhe të konsumimit të substancave narkotike, edhe pse, dhe me thënë, kjo është pak më vështirë për të trajtuar, për shkak se adoleshente, dhe me thënë, për vetë vete nuk e tregojnë, dhe me thënë, se unë jam konsumues i substancave narkotike apo pijeve të ndryshme alkoholike, por e kanë shumë më të letë të tregojnë për bashkëmoshatarin e ti, themi për shokun apo shoqin, sa ai konsumon. Dhe në bazë të asaj ne mund të, dhe me thënë, të nxjerrim analiza apo rezultate se ka faktikisht, dhe me thënë, prezencë të këtyre sjelljeve devijante. Mirë po, dhe me thënë, edhe po që sa analizojmë këtë nivelin, themi, të sjelljeve devijante në Maqedoni, kemi parasysh, do me thënë, që këtu dendësia popullatës nuk është fort e lartë, pastaj, do me thënë, nuk kemi edhe një volum, themi, të shprehur të lokaleve të natës apo të bareve, themi, që janë më të shpeshta, ku të rinë, do me thënë, mund të kalojnë, themi, pjesë të kohës së tyre. Do me thënë, Tetova, po e marë si kontekst, është një qytet i vogël, ndonë se ka lokale, por jo në masovitet. Sepse ne, do me thënë, nivelin e sjelljeve devijante mund të përcaktojmë edhe në bazë të këtyre faktorve. Për të bërë një krahasim, themi, me shtetet perëndimore, me Amerikën, me Gjermaninë, të tjerë, do me thënë, ku edhe dendësia e popullsisë është më e madhe, do me thënë, kemi një numër shumë më të lartë të moshave adoleshente, por, do me thënë, edhe lokalet e tila, do me thënë, janë më të shprehura. Kështu që, do me thënë, fatmirësisht, Maqedonia nuk është e kyçur, themi, në grupin adoleshente ku ka, do me thënë, dhunues serik apo vrasës serik, kriminalitet të theksuar, do me thënë, ndonë se janë në raste shumë të ralla, por, do me thënë, faktorët të cilët i përmenda para prakisht, do me thënë, koha është ajo që i imponon, themi, edhe shfaqin apo rritjen e
sjelljeve devijante në përgjithësi tek adoleshentët. Pa. Profesorat, në pjesën tjetër të emisionit do të flasim edhe për masat preventive që duhet merren dhe si të rehabilitohen. Mm-hmm. Në fakt, tani më duhet të bëj shkëputjen publicitare dhe kthehemi në pjesën tjetër të emisionit. Vazhdoni të qëndroni me ne. Nderuar ndoqë në blokun publicitar dhe u kthyem në studio për të vazhduar me pjesën tjetër të emisionit Bisedë me mjekun. Do të vazhdojmë, domethënë të flasim për patologjinë sociale edhe njëkohësisht për preventivën e sjelljeve devijante te grup moshat e adoleshentëve. Profesoresh, do doja tani të flasim pak më tepër për preventivën. E theksova edhe më herët, domethënë parandalimin, cilat janë masat që ne duhet të ndërmarrim për të domethënë për të mbrojtur në fakt të rritë nga këto sjellje, cili është roli i familjes në këtë rast, roli i shkollave institucioneve shtetërore e kështu me radhë. Atëherë, natyrisht, do të thënë, meqense të gjitha anomalitë të cilat i përmendëm më herët përfshihen, do të thënë, në këndin e sjelljeve devijante që ne i quajmë edhe si sëmundje shoqërore, padyshim që edhe këta kërkojnë preventiv, do të thënë, masa parandaluese për të vazhduar më tej, do të thënë, tek ata adoleshentë që vetëse më janë të prekur, do të thënë, për ta duhet një terapi, themi, psikologjike, pedagogjike, do të thënë, edukative, do e përmbledh së bashku. Mirpo, për t'i parandalu, du me thënë, këto sjellje, natyrisht du me thënë që duhet edhe ndikimi i faktorve konkret që janë, si që është familja, rrethi shoqërore, kështu me radhë. Familja është komponenta kryesore, du me thënë që mund, du me thënë, të ketë qasje të drejt për drejt në parandalimin e sjelljeve devijante, sidomos prindërit. Tani shikuar tradicionalisht tek shqiptarët familja, domethënë përbën atë bazën emocionale, domethënë si faktor primar, themi, dhe ekziston ajo lismëria e ngushtë, themi, e midis prindërve dhe fëmijëve në të gjitha aspektet, qofshin ato domethënë emocionale, shëndetësore, edukative e kështu me radhë. Ashtu që prindërit, domethënë përbëjnë atë faktorin kyç, domethënë se si mund t'i edukojnë fëmijët e tyre dhe kjo fillon domethënë që në moshën e vegjëlisë, duke punuar vazhdimisht me masa edukative, domethënë që fëmijët të mos kalojnë themi më në rrugë të gabuar. Kjo domethënë do të shkonte më tepër edhe me kontrollin maksimal themi që prindërit do të ofronin tek fëmijët e tyre. Por, dhe me thënë, duke mos gjetur masa ndëshkuese, sepse shpesh herë mund të ndodhë që në vend të ofrimit të masave ndëshkuese, tek adoleshentët mund të sillin pasoja dhe jo rezultat. Prindërit e kanë, themi, një komponent që nëse fëmija, dhe me thënë, është i padëgjueshëm, ose nuk dëgjon, themi, nuk ka nota të mira në shkollë për të nevojitet ndëshkimi. Kjo do t'ishte forma më e keqe që prindërit do t'a zgjedhin, dhe me thënë, trajtimin e fëmijës së tyre. Më thënë, nuk mund ne fëmijës të japim frustracione, dhe më thënë, të apengojmë atë në qëllimet e ti, për shkak, dhe më thënë, sa i ka bërë një gabim para prak, ose ka bërë, dhe më thënë, një qasje për të cilën a nuk ka qenë, dhe më thënë, i arsyeshëm ose i vetëdijshëm për atë që e ka bërë. Dhe më thënë, se frustracionet në këtë rast mund të ishin një nga faktor që mund t'i shtynë, dhe më thënë, adoleshentët drejt kryerjes së veprimeve sociale, sidomos, dhe më thënë, në shprejen e agresivitetit, dhe më thënë, që është ndër format më të shpeshta, themi, tek jeta e përditshme. Kështu që, do të thënë, prindërit duhet të kenë, do të thënë, një masë edukative dhe në plotësimin e nevojave të adoleshentëve që kanë, në plotësimin e dëshirave dhe kërkesave të tyre, por duke e gjetur, do të thënë, atë mesatarën edhe duke u sjellur, do të thënë, rreth e përqark situatës se si është. Ashtu që, do të thënë, të arrijnë themi në atë pikë ku adoleshenti do ta kuptojë vetë, do të thënë, qëllimin e gabuar që ka, edhe atë mirësinë, do të thënë, dhe dashurinë që prindërit e tij ofrojnë ndaj tij. Natyrisht, do të thënë që ka dhe mekanizma të tjerë për të cilat mund t'i ofroni familja, por edhe kjo mbaret varësisht, do të thënë, nga forma të cilën e kryen, do të thënë forma e veprimit devijant që mund ta kryej adoleshenti. Në radhë të dytë është e shkolla, do të thënë një ndër institucionet më edukative, do të thënë që ka qasje të drejtë për drejtë në parandalimin e sjelljeve devijante. Mirë po, shikuar, në me thënë, në përgjithsi, këtu bëjmë pjesët e kushtet objektive që kanë shkollat, në me thënë, për të kaluar më pas edhe tek kushtet subjektive që janë raporti ose marrëdhënia e adoleshentëve me moshatarët, me arsimtarët në shkollë, me punonjësit sociale, kështu me radhë.
Arsimtarët janë ata që përcjellin, domethënë, më së shumti sjelljen e nxënësve të tyre në klasë, domethënë, sidomos tek nxënësit të cilët kanë tendenca të prishin orën mësimore, të pengojnë themi në zhvillimin e leksioneve, që domethënë argëtohen me telefona celular e kështu me radhë. Dhe bashkëpunimi me psikologun, themi, ose pedagogun e shkollës, domethënë që janë edhe punonjësit kryesor profesional, do të ishin, domethënë, më të favorshme në tejkalimin apo në themi parandalimin e sjelljeve deviante tek adoleshentët, por që domethënë duhet të punohet masovikisht apo themi intensivisht në parandalimin e këtyre sjelljeve deviante. Pastaj është një tjetër problematik, domethënë, po që se nisemi në këndin e shkollave tona, sepse nuk përcaktohen themi nxënësit të cilët ose adoleshentët të cilët janë të prekur nga ndonjë anomali, themi deviant, do të thënë atyre që kanë tendencë vetëm të qeshen, themi pa kontroll ose të prishin, do të thënë ambientin e klasës ose orës mësimore, të ketë themi shkolla speciale. Këtu tek ne, do të thënë fatkeqësisht ndodh që shkolla speciale kanë vetëm me nxënësit themi ose fëmijët të cilët kanë pengesa në zhvillimin psikofizik, por nuk kanë, do të thënë, shkolla speciale të cilët kërkojnë trajnim adekuat, do të thënë edhe punohet intensivisht, do të thënë për të kalimin e këtyre situatave. Do të thënë ndoshta, do të thënë në kryeqytet mund të ketë, do të thënë të tilla, por që në këto qytetet tona periferike, unë do të propozoja faktikisht, do të thënë në bazë të profesionit tim që të ketë, do të thënë këndet veçanta për trajtimin, sepse nuk është, do të thënë, diçka e rëndom. Do të thënë janë sjellje, janë veprime të cilat adoleshentit mund t'i lënë pasojë edhe më të mëdha në jetën e tij të më tutjeshme. Ndikimi i psikologut të shkollës, do të thënë, është një nga faktorët që mund të ndikojë, do të thënë, në parandalimin e sjelljeve deviante, duke ofruar, themi, qasje me materiale të ndryshme edukative, do të thënë me kyçën, themi, në përfushata të sensibilizuese, do të thënë që mund, do të thënë, ti tërhiq vëmendjen e adoleshentëve për një kënd, për një frym pozitive të tyre. Pastaj, do të thënë, edhe në këndin e familjes, do të thoja edhe në këndin e shkollës, të ketë të ofron, themi, ekskurzione, aksione ekologjike, themi, për pastrim të oborreve apo për pastrim të qytetit, aktivitete sportive, ashtu që domethënë do të mund të tërhiqim vëmendjen e adoleshentëve, konkretisht adoleshentëve të cilët janë të prekur, domethënë në këto anomali, që të mund domethënë t'u jepet një frymë pozitive, edhe në para një frymë, themi, pozitive për tejkalimin e këtyre sjelljeve që të cilat shoqëria i konsideron si jo normale. Pa. Folëm për masat preventive, ndërkaq që profesore shi përmendet pak më herët ato adoleshentë të cilët vetëm se më tani janë prekur, domethënë nga këto sjellje deviante. Si mund në fakt të rehabilitohen tani këto adoleshentë të cilët vetëm se më janë prekur nga sjellje të tilla deviante? Tani edhe rehabilitimi, themi, apo shërimi, themi, atyre adoleshentëve varet edhe nga forma e sjelljeve deviante që e manifestojnë ato në shoqëri. Bisedat, themi, apo këshillimoret janë primare me të cilat, domethënë, mund të tejkalohen këto situata dhe bisedat, themi, të cilat kanë atë këndin pozitiv, themi, edhe në bindjen e adoleshentëve, se të gjitha veprimet të cilat kanë qenë i prekur adoleshentin në fjalë janë të dëmshme dhe rrezikojnë edhe veten e tij, edhe shëndetin psikosocial, por edhe të tjerë, domethënë, duke u nisur edhe nga fakti që dëmtojnë dhe familjen, dëmtojnë grupin e moshatarëve. Mos flasim, domethënë, edhe për rrethin më të gjerë shoqëror në kontekst, domethënë, më të zgjeruar. Kështu që, siç e thash edhe në fillim, ajo varet edhe nga forma. Për shembull, domethënë, agresiviteti, themi, ndoshta do të ishte më e favorshme që të trajtohet, themi, edhe rehabilitohet përmes këshillimeve dhe bisedave, edhe atë bashkëpunimit, themi, të familjes me psikolog të ndryshëm, me pedagog e kështu me radhë. Ndërsa sa i përket, themi, formave të tjera që janë konsumimi i substancave narkotike apo alkoholizmit, ato veç më duhet të kryen edhe me terapi, themi, spitalore, në për institucionet, themi, ku bëhet filtrimi i gjakut e kështu me radhë, pa anashkaluar, themi, edhe në këto raste punonjësit social të cilët, do më thënë, intenzivisht mund të punojnë në tejkalimin, themi, e traumave apo problemeve që veç kanë sjellur konsumimi i këtyre substancave. Marë në përgjithësi, do të thënë, edhe vetë juridiksioni i shtetit i mbron, do të thënë, njerëzit në bazë të ligjit, do të thënë, pa mos e lënë anash edhe moshën adoleshente. Kështu që, do të thënë, ligji mbron të gjithë individët pa dallim race, gjinie, moshe, përkatësie etnike e kështu me radhë. Kështu që, do të thënë, vetë shteti ka edhe institucione të tilla, do të thënë, që personat të cilët janë të prekur nga sjellje deviante për t'i trajtuar.
Unë do të thoja më mirë qendrat e mi risocializuese, për mos thënë burgje, sepse burgje ndoshta do të kishtë atë konceptin themi më të ashpër në opinion, por qendrat risocializuese, në me thënë, kanë ato mekanizmat e tilë, në me thënë, që ndikojnë fuqishëm tek ata adoleshent të cilët janë të prekur, themi, në sjelljet e tilla, do të thënë edhe të vjedhjeve, edhe të krimeve, konsumimit të këtyre substancave që përmenda, por edhe formave të tjera themi në shoqëri, në jetën e përditshme. Po, dhe profesoresh, përpara se t'ju falenderojmë për prezencën me cilën na nderuat dhe për këto gjitha informacione dhe njohuri që kanë bënë me këtë drejtim, cila do të ishte porosia apo mesazhi juaj si profesioniste i këtij drejtimi? Atëherë unë do të kisha një porosi fillimisht për adoleshentët dhe më pas, domethënë, edhe një porosi tjetër për familjen edhe shkollën, sidomos sepse fëmia më tepër kalon kohë në shkollë sesa në familje. Kështu që adoleshentëve do t'ju jepja një porosi që të kyçen më së tepërmi në lexim, në aktivitete sportive, në aktivitete kulturore, sepse me ato, domethënë, mund të arrijnë vetëm rezultat në jetën e tyre dhe asnjë pasojë. Më pak kohë të kyçen nëpër rrjetet sociale dhe nëpër telefonat celular. Ndërsa për prindërit do të kisha një porosi, në më thënë që sa më pak forma ndëshkuese për fëmijët e tyre dhe sa më tepër frymë pozitive ndaj tyre. Shkolla, në më thënë, është mesazhi kryesor që do t'ja përcjellja, në më thënë që të ketë një qasje, themi, më edukative në trajtimin, sidomos të nxënësve, adoleshentëve të cilët janë më të lehtë, themi, në gjendjen e tyre emocionale, në atë luhatjen emocionale. Në më thënë, një qasje më edukative, më të drejtë për drejtë. Profesoresh, faleminderit edhe një herë që na nderove me prezencën tënde dhe njëkohësisht ne dëshirojmë punë të mbarë dhe shumë suksese. Ju faleminderit. Pra, të nderuar, ka qenë edhe ky emisioni i kësaj jave, Bisedë me mjekun, në cilin kemi biseduar në fakt për patologjitë sociale. Unë besoj që kemi marrë njohuri dhe këshillat e nevojshme për sa i përket këtij drejtimi. Ndërkaq që takimi në radhës është të martën e ardhshme në po të njëjtin termin. Mos e harroni dhe ritransmetimin e këtij emisioni ditën e mërkurë dhe ditën e shtunë në orat 13. Falenderojmë edhe sponsorët e këtij emisioni, Sallonin e Bukurisë Lucia dhe njëkohësisht Butikun Tendencë. Deri në takimin tonë të ardhshëm, ju dëshiroj një javë të mbarë dhe shumë shëndet. Bashkëmirupafshim.